Tashi, sot do t'jeni plot energji ndaj organizoni një fest apo mbledhje shoqërore për të gjithë miqtë tuaj të ngushtë. Mendoni mirë përpara se të regjistroheni për ndonjë supermarket të kushtueshme. Shmangni tash e themet pasi do të përfundoni duke konsumuar shumë kohë të vlefshme. Demi, këshillat nga babai mund të jenë të dobishme në vendin e punës. Një mirëkuptim më i mirë me bashkëshortin, bashkëshorten do të sjellë paqe dhe lumturi në shtëpinë tuaj. Ju e njihni mirë partnerin dhe sytë tyre nuk mund t'ju fshehin ndjenjat e brendshme. Binjakët, vendosjet planetare mund të mos jenë më të favorshme për ju sa i përket parave, kushtu që tregoni vigjilent në financat tuaja. Personaliteti juaj do t'ju ndihmojë të bëni disa miq të rinj. Ju mund të duhet të përgjigjeni në përmungesën e vëmendjes tuaj ndaj të dashurit ose së dashurës tuaj. Gaforia, mos u bëni të ashpër me veten për gabime të vogla. Paratë që keni investuar për të ndërtuar një të ardhme më të dritur, po fillojnë të japin rezultate. Planifikoni diçka të veçantë me të afërmit tuaj për të thyer rutinën. Luani, ka gjasa të merrni kritika për shkak të prirjes për të parajgjuar të tjerët. Ditë e përkryer për të bler artikuj që do të rriten në vlerë. Mos u impononi të tjerëve mendimin tuaj, pasi kjo do të çojë vetëm në debate të panevojshme. Virgjëresha, një mbrëmje në kinema, teatr apo darkë me bashkëshortin ose bashkëshorten do t'ju mbajë në humor. Njerëzit që drejtojnë biznese të vogla mund të marrin këshilla të vlefshme nga një i afërt që mund t'ju çojë në përfitime financiare. Peshorja, largojeni veten nga çdo ndjenjë izolimi dhe vetmie duke kaluar më shumë kohë me familjen tuaj. Investimet në aksione dhe fonde të përbashkëta mund të jenë produktive për ju, për përfitime afatgjata. Nëse doni të martoheni me të dashurin ose të dashurën tuaj, atëherë duhet të flisni me të sot. Akrepi, natyra juaj do t'ju sjellë lumturi për të tjerët sot. I dashuri ose e dashura mund t'ju bëjë një surprizë mjaft të bukur, mund të merrni një lajm të mirë në punë. Shigjetari, një vizitë në shtëpinë një të afërmi mund të jetë në planet tuaja. Ata që qëndrojnë larg të dashurëve të tyre mund t'ju mungojë shumë sot. Pritet të jetë një ditë e mirë për biznesmenët, pasi mund të kenë disa fitime të papritura. Britsjapi, përpiquni të ndihmoni dikën në ankth. Në fillim të ditës mund të pësoni një humbje financiare. Vlerat tuaja të forta dhe zemra e ngrohtë do t'ju ofrojnë një aftësi për t'u dhëhequr dhe ndihmuar të tjerët. Ujori, sjellja juaj do të vlerësohet maksimalisht. Sot mund të ketë shpenzime për shkak të një eventi shoqëror ose mbledhjes në shtëpinë tuaj. Dhimbjet e dashurisë do t'ju bëjnë të mos jeni në gjendje të përqendroheni në punën tuaj. Peshqit, dikush për ju vëzhgon fshehurazi dhe ju konsideron si një model. Ditë e bukur për ata që janë të dashuruar. Partneri ose partnerja do t'jenë entuziast për planet dhe sipërmarrjet tuaja të reja.